Trump shpreson te Georgia, nuk iki nga shtëpia e Bardhë. Ne nuk mund t'i lëmë demokratët të vjedhin senatin pas përpjekjeve për të vjedhur shtëpinë e Bardhë. Demokratët nuk do ta marrin këtë shtëpi të Bardhë. Ne do të luftojmë. Deklarata luftë vjen nga Donald Trump në Georgia disa orë pas votimeve që do të vendosin se kush nga demokratët dhe republikanët do të kontrollojë senatin. Kandidata republikane tashmë ka bërë të ditur se në rast të një fitorie, ajo do të kundërshtojë certifikimin e fitores së Bidenit në senat. Kelly Loeffler, senatorja republikane që kërkon rikonfirmimin në Senat për Georgian, do të kundërshtoj procesin për të fituar fitoren e Biden në Kongres. Zgjedhjet e manipuluara nuk ka asnjë mënyrë që ne të kemi humbur. Ky është sulmi frontal i kryer nga Donald Trump në Georgia në tubimin e fundit para votimit për balotazhin. Bëhet fjalë për një nga votimet më të rëndësishme në histori, e gjithë bota po ju shikon, u tha Trump mbështetësve. Shpresoj që Mike Pence të na përkrah. Ai është një person i mirë, më pëlqen shumë. Javët e fundit kemi treguar se kemi fituar zgjedhjet me një ortek të votave, shtoi Trump, duke ju referuar faktit që nën presidenti do të kryesoj Kongresin në proces për të vërtetuar votat elektorale, por më herët ai pati deklaruar se nuk dëshironte të ndihmonte Trumpin në lëvizjen e tij kundër Bidenit. Votimet në Georgia janë për Trump mënyra e fundit për të mbrojtur dhe shpëtuar Amerikën që duam. Via e fundit e mbrojtjes. Donald Trump tha se nëse demokratët fitojnë në Georgia, ata do ta transformojnë vendin duke u hapur për emigrantët. Ata do të heqin mbulimin tuaj shëndetësor. Nëse ne nuk veprojmë tani, nuk do të ketë më zgjedhje të drejta. Liria fetare do të zhduket. Dëmi që ata mund të bëjnë është i përhershëm dhe i pariparushëm. Pikët nuk mund të jenë kaq të larta në këto flet votime. Shtoi Trump në atë që duhet të jetë përpjekja e fundit për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve dhe u kërkoi mbështetësve të tij të votonin.